Veterinary Debate, kampionatin kombëtar debatit, edicioni 9 që zbatohet nga Organizata Liburnetik përmes mbështetjes të Agjencisë Kombëtare të Rinisë në këtë edicion të 9. Sot ndodhem në Tiranë, ju e dini, jemi në një fazë shumë të rëndësishme për sa i takon kampionatit, jemi në fazën eliminatore, që do të thotë njëra nga skuadrat që do të debatojë sot në këtë debat të dytë të ditës. Do të vazhdoj gara për fazën çerk finale dhe pastaj me urimin më të mirë për të vazhduar edhe në fazën gjysmë finale dhe tek finalja e madhe dhe e vogël që kemi në datë 25 maj tek Piramida te Innovation Hub. Sot në këtë përballje do të kemi dy skuadra, do të kemi skuadrën e Ari Fulc, një duartërkitje për ta. Dhe do të kemi gjithashtu shkollën Aleksandër Mojsiu, që vjen nga Kavaja. Ky debat do të vlerësohet nga një juri, sikurse ju ndoshta nuk I njihni, por një pjesë e mirë e tyre janë edhe të njohur publikisht, sikurse është Vladimir Thano, gazetar në Radio Televizionit Shqiptar, një njohës shumë I mirë I formatit, duke qenë se ka qenë pjesë edhe edicionet e kaluara, por është edhe një mbështetës I të rinjve për sa I takon përfshirjes në emisionet që kanë të bëjnë pikërisht me fokus të rinj. Nga ana tjetër dua të falenderoj Spasiana Gërgjallin që na është bashkuar në këtë edicion të 9, është eksperte politikave rinore, po ashtu me një eksperiencë shumë të gjatë në shoqërinë civile, por edhe ka qenë drejtuese, CEO, bashkëdrejtuese mund të themi, e titullit Tirana European Youth Capital, një nga aktivitetet më të rëndësishme që ka prekur Tiranën, dhe jo vetëm, do të thoya duke qenë se aktivitetet me të rinjt, për të rinjt kanë qenë të vështira në të gjithë vendin. Edhe zëvendës ministre, po e arsimit, Ministrisë së Arsimit. Nga ana tjetër dua të falenderoj edhe Amel Tajirin, I cili na është bashkuar në këtë edicion të 9, ka qenë një prej koordinatorëve të Ridebate në edicionet e para, kontribues shumë I mirë edhe njohës I formatit, sot në rolin e ekspertit marketingut dhe financë në Bashkinë e Vlorës. Faleminderit Amel që na je bashkuar. Shumë për jush mësueset mund t'i njohin, por dua t'i falenderoj për përgatitjen që kanë bërë në këtë edicion të 9, ndaj dua një duartërkitje edhe për to. Dhe pa humbur kohë do të fillojmë debatin e skuadrave, debati I parë I cili vën në lojë 8 anëtarët e skuadrave. 8 anëtarët do të kenë të drejtën e fjalës me 1 minutë maksimalisht, por pikë së pari duhet të zbulojmë edhe temën për cilën do të debatojnë të dyja skuadrat, që do t'i zgjidhni tek këto dy zarfes këtu. Brigida, më ndihmo të lutem. Po, do të zgjidhi shkolla e Aleksandër Mojsiut, me qenë se ka ardhur nga larg, në krahasim me Ari Fulcin. Dhe lexojmë bashkë. Atëherë transformimi me njerëzim digjital në ofrimin e shërbimeve publike, një hap drejt një ekonomie qarkulluese më efikase apo një rrezik për përjashtimin social dhe dështimin e sistemit. Okej, faleminderit. Doni duartërkisin mund ta bëni. Ndërkohë që shkolla Ari Fulc do të zgjedhë qëndrimin te globi I vogël, të lutem. Pro do të jetë Ari Fulc, kundër do të jetë Aleksandër Mojsiu, e hapim dhe tjetrën. Ja ku e kemi. Shumë faleminderit. Nga ky moment do të keni 7 minuta kohë përgatitor. Sukses.
formatin e skuadrave, sigurisht se do formati, 8 antarë do të flasin, do të filloj grupi që marrë qëndrimi pro suksesën. Atëherë përshëndetje, unë quhem Vanessa Daci, vi nga Instituti Harry Fulls dhe jemi sot për të debatuar mbi temën transformimi i menjëhershëm digjital, një hap drejt një ekonomie më qarkulluese efikase apo një rrezik për përjashtimin social dhe dështimin e sistemit. Ne mbrojmë temën pro tezës. Për të hapur këtë sesion, më lejoni ta nis duke thënë se transformimi i menjëhershëm digjital ndihmon në kalimin e sfidave të mëdha si kriza dhe pandemia. Shembull konkret kemi në vitin 2020, ku Shqipëria u përball me krizën e COVID-19. E Albania deklaroi shifra ku me mbi 1200 shërbime u digitalizuan, duke u dhënë mundësinë qytetarëve të marrin çdo shërbim që më parë ishte publik. Jo vetëm kjo, por DPSHTR-ja në po të njëjtin vit digitalizohej mbi 72% të shërbimeve të tyre, duke kursyer mbi 88 vite kohë punë për çdo administrator. Ndaj, transformimi i menjëhershëm digjital është çon drejt një ekonomie qarkulluese efikase. Faleminderit. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Unë jam Kesi Shej nga Gjimnazia Aleksandër Mërsiu Kavaj. Unë duhet të thuaj se problemi i vërtet nuk qëndron te vetë teknologjia, por tek shpejtësia me cilën ky transformim po ndodh. Jemi duke folur këtu për një transformim të menjëhershëm që do thotë për një afat 12 deri 24 muaj. Shumë qytetarë, si për shembull të moshuarit, personat me të ardhurat të ulta, apo edhe banorët e zonave rurale nuk kanë akses në internet apo në mjetet teknologjike. Kjo gjë vetëm që do thellonte më tepër hendekun social, por nga ana tjetër do të bënte edhe kufizimin e mundësive të barabarta që kanë qytetarët ndaj shërbimeve publike. Ju përmendet e-Albanian, por sot e kësaj dite kemi shumë qytetarë, sidomos mosha e tretë, të cilët kanë vështirësi të mëdha në përdorimin e e-Albanias. Dhe nga ana tjetër, sipas qeverisë britanike, rreth 21% e qytetarëve nuk dinë ta përdorin ashtu siç duhet internetin, pra nuk kanë aftësi të mira teknologjike, ku pjesa më e madhe, diku tek 53%, janë mbi 65 vjeç. Sipas jush, çfarë duhet bëjë një qytetar pa internet, pa pajisje apo pa aftësi të mira digjitale? Përshëndetje, quhem Dea dhe mbaj qëndrimin pro temës. Të falenderoj që përmendet aksesin ndaj internetit dhe këtu dua t'ju rikujtoj se në Shqipëri dhe në shumë vende të tjera ekzistojnë qendra publike ose institucione që mundësojnë akses ndaj internetit për njerëzit të cilët nuk e kanë, siç mund të jetë biblioteka, American Corner ku ne ndodhemi aktualisht, ju mundëson njerëzve akses ndaj interneti. Për sa i përket argumentit tim, digitalizimi menjëhershëm do të reduktonte burokracitë ekzistuese dhe do të rriste efikasitetin në administratë, duke sjellë shërbime më të shpejta dhe kosto më të ulët për qytetarët dhe shtetin. Aktualisht, shërbimet tradicionale janë të ngadalta, të mbi ngarkuara me dokumenta fizik dhe të pyrra ndaj humbjes së informacionit. Nëse ato do të bëshin digjitale, do të kursej jo vetëm kohë, por do të uleshin shpenzimet dhe koha e pritjes ose vonesat. Siç kemi ne platformën që ju përmendët, e-Albania ka dhe shtete të tjera siç është Estonia e Estonia, ku që prej dhjetorit 2024, 99% të shërbimeve publike janë të aksesueshme online, përfshirë procese komplekse siç është divorci. Ndaj që të shmangin këto etapa të tepërta dhe të panevojshme, na nevojitet transformimi digjital. Faleminderit. Shumë faleminderit për mendimin, jam plotësisht dakord. Unë quhem Naila dhe mbaj qëndrimin kundër për temën, pasi transformimi, pra ne po flasim për transformimin e menjëhershëm, gjë që është problemi kryesor dhe siç e përmendi dhe shoqja, problemi kyç është e mos informimi. Sipas Eurostat, shumica e evropianëve ende nuk janë të mirë informuar për sa i përket pjesës së teknologjisë. Përmendet e-Albanian, platformën që kryen shumë shërbime administrative online, por gjithë e dim që ajo ka pasur shumë probleme, pra sulmet kibernetike nuk ka munguar. Gjithë ne e dim që në moment që e-Albania u ka bllokuar, ne nuk arritëm të nxjerrim dot as edhe një certifikat personale nga ajo. Problemi zgjati për orë të tëra ose edhe ditë, gjë që na bllokoi jetën e përditshme. Përveç kësaj, dohet përmenja edhe një pikë goxha kyçe që është papunësia, por rritet shumë numri të papunëve. Sipas raportit e Deloitte, po paralajmërojnë se nëse teknologjia pra do të arrijë me këto ritme kaq të shpejta duke zëvendësuar punën fizike të njerëzve, do të rritet shumë numri të papunëve nëpër administrata dhe zyra. Faleminderit. Po,
Faleminderit shumë Naila që u ndalet te puna e qytetarëve, sepse unë doja t'u thosha që transformimi me njëhershëm digital do të ulte koston e asaj çka ne mund ta quajmë të qenit qytetar. Por çfarë do të thotë në të vërtetë të jesh qytetar? Qytetarin mund ta përkufizojmë si e drejta për të marrë shërbime nga shteti, por në realitet do të thotë radh, sportele, orë të humbura edhe lodhje mendore për marrjen e një dokumenti të thjeshtë. Sipas OECD-s, qytetarët në sistemet tradicionale fizike harxojnë 2 deri në 5 orë për të marrë një shërbim të thjeshtë publik, pa përmendur këtu dhe koston që do ishte transportit. Për një punëtor me pak ditore kjo nuk është thjesht bezdi. Kjo është pagë e humbur. Kjo barë godet dhe më fort stresat e varfra, të cilat nuk e kanë mundësinë për të paguar çmimin që ka kjo kohë. Prandaj transformimi digital do ta zhdukte këtë kosto, duke përjashtuar kështu edhe rrezikun për përjashtimin social. Faleminderit. Jam shumë dakord me atë cilët ti përmende. Por me rritjen e digitalizimit kemi lënë pas qytetarët që nuk e përdorin teknologjinë dhe nëse eliminohen totalisht zgjedhjet tradicionale. Në kohën aktuale kemi parë shumë rritje e digitalizimit dhe shërbime digjitale, por shërbimet jo digjitale bëhen më të vështira në disa rande të pamundura të kryejmë shërbime jashtë internetit. Kur të gjithë shërbimet bëhen online, pa porta alternative, të drejtat dhe nevojat e qytetarëve që janë offline rrezikojnë të neglizhohen, në disa raste të mos përfshihen totalisht. Më lejo t'ju bëj dhe një pyetje, kush është përgjegjës për privatësinë dhe abuzimeve të dhënave? Atëherë, përshëndetje, unë jam Mirsena Kuçi nga Instituti Harry Fulc. Bija shumë dakord me argumentin tuaj, por dua të them se duke ulur kontaktin e drejt për drejt, neve shpesh kemi parë se midis qytetarit dhe zyrtarit mund të krijohen hapësira për abuzim. Kështu, mes transformimit digital të menjëhershëm, ne mund të rrisim transparencën dhe të ulim korrupsionin duke automatizuar procedurat. Proceset online regjistrojnë çdo të dhënë në mënyrë elektronike duke krijuar gjurmë të verifikueshme që mund të auditohen në çdo kohë dhe gjithashtu duke rritur llogaridhënien. Sipas Bankës Botërore, digitalizimi i prokurorimeve publike ka ulur kostot me 5 deri në 20% duke rritur konkurrencën dhe gjithashtu Transparency International thekson se reduktimi i kontaktit fizik mund të jetë një nga mënyrat më efektive për të parandaluar rrushfetin. Pra, transformimi menjëhershëm digital shërben për forcimin e integritetit institucional. Shumë faleminderit. Përshëndetje, jam shumë dakord me atë që sapo thish, një argument shumë i zgjeruar dhe më pëlqeu shumë, por unë mendoj se ne po harrojmë që nëse ky ndek digital, midis atyre që e kanë mundësinë të integrohen dhe atyre që nuk e kanë mundësi të integrohen, do të thellohet, kjo nuk ndikon thjesht në marrjen e këtyre shërbimeve që ti sapo përmende, por ndikon mbi gjitha në disa fusha të tjera të jetës, ndikon në arsim, ndikon në shëndetësi, ndikon në përfitimin e shërbimeve të tjera. Përmendet në fillim fare rastin e COVID-19 me shërbimet tek e-Albania, por edhe e-Albania është një aplikacion që ka shumë probleme. Unë do të përmend rastin që është një shembull ku atëherë u bën një tranzicion shumë i menjëhershëm drejt mësimit online, sepse ishte një periudhë e tillë që ishte e nevojshme. Por çfarë ndolli? Shumë nxënës, mund të them, sidomos ato që jetojnë në zona rurale, nuk kishin aftësi të integroheshin teknologji, nuk kishin internet dhe kjo bëri që ata të mos ishin të përfshirë në këtë mësim dhe kjo tregoi që ky tranzicion i menjëhershëm nuk mund të zhvillohet. Edhe sot ky tranzicion i menjëhershëm digital nuk mund bëhet në një mënyrë të tillë, pra duhet që këto problematika që ne po i përmendim duhet i zgjidhim përpara se të bëhet digitalizimi. Pra, çfarë garanton ju, përveç se ti thonë qytetari përshtatut, janë sportelet fizike, nuk e kundërshtoj këtë gjë, por çfarë mund bëhet tjetër? Kush e garanton, pra kush mba përgjegjësi për një qytetar që nuk ka mundësi të marrë këto shërbime? Faleminderit. Atëherë, përshëndetje, unë jam Briana Marku dhe të dëgjova me vëmendje, por në fakt më lër të pyes kush mban përgjegjësi për radhët dhe për problemet që kanë personat që presin aty, domethënë transformimi i njerëzshëm digital përmirëson në mënyrë drastike shërbimin ndaj klientit. Ne të gjithë e dimë dhe të gjithë e kemi provuar, ndoshta vetëm, ndoshta me prindit, të presim me orë të tëra në radhë, sa e lodhshëm mund të jetë, sa problematika mund të shkaktohen, një person dhe mund të zihet me atë pjesën e sportelit. Dhe këtë gjë e rregullon transformimin me njerëzshëm digital. Ai platforma si e-Albania bëjnë të mundur marrjen e dokumentave 24/7. Dhe gjithashtu në bazë të një raporti që nxorri Akshi në 2022, 90% e popullisë shqiptare kanë dhe e përdorin e-Albanian. Gjithashtu kompanitë përdorin AI dhe chatbotet për kthimin e përgjigjeve sa më të shpejta, gjë që ne të gjithë e përdorim. Pra, nëse ne hyjmë në një website dhe shikojmë aty mund të na bëni një pyetje direkt
bëjmë pyetje dhe ata na kthejnë përgjigje. Pra ne nuk i shkruajmë ose marrim dikën në telefon. Ne thjesht kemi përgjigje me AI. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Alvi dhe jam dakord me parafolsin, por mendoj që hendeku midis njerëzve që kanë aftësi dhe nuk kanë aftësinë digital, po rritet. Prandaj, KKB-ja ka thënë që ky hendek nuk do të vazhdojë të ulet në fitet në zhvillim, por ky hendek do të vazhdojë të rritet. Përveç saj, njerëzit që nuk kanë akses në internet ose nuk kanë akses dhe aftësi për të arritur në teknologji në përgjithësi, është afërsisht 25%. Pra 1/4 e njerëzve nuk do të arrijnë të zhvillohen me këtë transformim digital të menjëhershëm. Këto njerëz do të mbeten brapa në arsim, në mjekësi dhe në proceset e tjera të përditshme. Pra, unë kam një pyetje për ju. Si mund të themi që transformimi digital i menjëhershëm është zhvillim, kur 1/4 e njerëzve penalizohen nga kjo gjë? Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Heldi Toçi dhe ju dëgjova me shumë vëmendje Alvi. Por dua të them që ky hendek në të ardhmen nuk do të zmadhohet, por madje do të zvoglohet. Ne siç e shikojmë edhe tani, të rinjt, njerëzit, fëmijët që janë më të vegjël se ne kanë aftësi të papara në teknologji. Madje më shumë se ç'mund të kemi edhe ne vetë. Dhe dua të dal tek një studim i World Economic Forum dhe një raport nga Digital Trust në vitin 2024, ku njerëzit të cilët kanë përdorur platforma online kanë patur një rritje me 70% të besimit të tyre, pasi ata i shikojnë ato si më të thjeshta, më intuitive dhe më të sakta. Këtë për ta mbrojtur dhe më tej, sipas Edelman Trust Barometer në vitin 2024, thuhet se sektori teknologjik digital është një nga sektorët më të përdorur dhe më të besuar globalisht, duke treguar se nëse ne bëjmë një transformim digital dhe i bëjmë të gjithë sistemet tona të automatizuara dhe më të zhvilluara, ne do të arrijmë në një besueshmëri shumë më të lartë të qytetarëve ndaj administratave tona publike. Faleminderit. Nuk jam dakord me parafolsin, për shkak se jo të gjithë qytetarët mund të përdorin teknologjinë. Ne në Shqipëri kemi shumë njerëz të cilët i përkasin moshës së tretë. Dhe mosha e tretë, siç e dim, nuk është akoma e mësuar me teknologjinë. Do me thënë që transformimi me njëhershëm digital nuk mund përdoret direkt. Gjithashtu për rastin e besimit, ne në Albania kemi pas probleme të shumta. Si për shembull, rastin kur të gjithë punojësve të administratës ju zbulua paga dhe informacione të tjera personale, kishim rastin e hakerave iranian që hynë dhe bën çfarë të donin me sistemin ton, duke shkaktuar probleme të shumta e të tjera. Gjithashtu desha të flisja që në kohën e Covidit vuajtëm shumë edhe pse u fut teknologjia, sepse shumë qytetarë nuk kishin pajisje teknologjike. Për parafolsin e dytë të shkollës Harry Force mund të them që nuk mund të mbështetemi vetëm në zonat me internet, si biblioteka. Gjithkush duhet ketë internet në shtëpi. Përshëndetje, që jam Marku. Pika ku thatë që mosha e tretë u përmend që mosha e tretë nuk ka akses e tjerë u përmend disa herë, kështu që do të kapim në një aspekt tjetër. Transformimi digital duhet të kryhet brenda 2026, pasi është rruga më e shpejtë drejt një ekonomie qarkulluese, duke qenë se eliminon nevojën për infrastrukturë fizike. Kur shërbimet kthehen 100% online, reduktohet nevoja për letra, për tonera, për energji për të mirëmbajtur zyrat. Gjithashtu reduktohet nevoja për udhëtim drejt sporteleve, duke ruajtur sipas Eurostat në vitin 2024 1.5 miliardë litra karburant në vit në nivel BE. Gjithashtu, raporti i Komisionit Evropian në vitin 2024 mbi binjakëzimin e gjelbër dhe digital thotë se automatizimi redukton kostot operative të mjedisit me mbi 35%, duke e bërë transformimin digital në mënyrë më të mirë për të mbrojtur burimet dhe të ardhmen tonë ekonomike. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Kesia Salliu dhe për sa i përket argumentit të, dua të them se kur i gjithë funksionimi i shërbimeve publike varet nga teknologjia, atëherë rritet rreziku që një problem teknik ose një sulm kibernetik mund të paralizojë të gjithë sistemin shtetëror. Sa më i digitalizuar të jetë sistemi, aq më e madhe bëhet varësia nga infrastrukturat teknologjike. Kjo do të thotë se një problem, se një sulm i vetëm mund të ndikojë në shërbime jetike si shëndetësia, administrata apo komunikimi institucional.
Shembulli më i qartë është sulmi ransomware WannaCry në vitin 2017, i cili preku sistemin në mbi 150 vende duke detyruar shërbimin shëndetësor britanik të anulonte mira shërbime mjekësore. Ky rast tregoi se edhe shtetet me sisteme më të zhvilluara mund të përballen me kolaps të përkohshëm të shërbimeve publike. Nëse një transformim i shpejt bëhet pa sisteme rezervë, pa masa sigurie të forta dhe pa protokolle emergjence, atëherë një defekt teknik apo një sulm kibernetik mund të paralizojë të gjithë funksionet publike të sistemit. Gjithashtu kisha një pyetje. Pse duhet të kemi frikë nga një sulm kibernetik kur edhe sistemet tradicionale kanë probleme serioze si siguria dhe korrupsioni? Faleminderit. Atëherë, përshëndetje Kejsi, unë jam Nikolasi dhe ti përgjigjem pyetjes tënde. Ne nuk duhet të kemi frikë nga këto sulme, sepse është e vërtetë që kjo mund të jetë një pikë e keqe të dhënave, por më lejo t'ju flas pak për benefitet që të dhënat na sjellin neve. Sepse jam i sigurt të gjithë ju e dini që në ditët e sotshme informacioni është fuqi. Dhe një nga përfitimet më pak të dukshme, por më të fuqishme, është mbledhja të dhënave digjitale, të cilat mund të përdoren për analizimin dhe për optimizimin e të dhënave. Sipas Komisionit Evropian, nga një studim i bërë në vitin 2023, përdorimi të dhënave digjitale për menaxhimin e burimeve përmirëson përdorimin e tyre me 22%. Nëse qeveria është informuar për nevojat tona, atëherë ata do të mund të fokusoheshin më shumë në investime direkte në sektorët që janë më në nevojë. Faleminderit. Jam shumë dakord me parafolsin tim, unë jam Romina Hoxha. Por çdo ndryshim i madh mund të ndodhë brenda organizatës, mund të hasë vështirësi nga vetë politika ose vetë institucionet që e ndërmarrin. Por transformimi i shpejtë digital shpeshherë mund të hasë rezistencë nga vetë zyrtarët ose punojësit publik, ku e marrin si kërcënim mënyra tradicionale të punës ose vetë tregut të saj. Frika e humbjes të pushtetit nga vetë zyrtarët ose vendeve të punës nga punojësit publik mund të pengojë implementimin e transformimit digital dhe njohjes së tij në mbar botën. Për çdo individ, kjo gjë mund të hasë vështirësi edhe nga vetë institucionet ndërmarrëse që e marrin këtë. Faleminderit. Mirë, faleminderit të dyja skuadrave për këtë debat që ofruat. Do të vazhdojmë tani me debatin e dytë, debatin e liderave. Në këtë përballje do të kemi Kejsin dhe skuadra Rifulcit, Brianën. Përsa i takon njërës prej temave spontane. Këtu. Zgjidh njërën. Ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Faleminderit. E lexojmë tani, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. E shtuar temën. Pra ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Kjo është tema. Tani do ndajmë edhe qëndrimin. Kush zgjodhim fillim? Okej. Kundër do t'jetë Kejsi, pro do t'jetë Briana. Keni 7 minuta kohë përgatitora.
pro do t'jetë Briana, kundër do t'jetë Casey. Nga 2 minuta për secilën, 4 ndërhyrje në total. Suksese. Atëherë përshëndetje edhe një herë. Unë jam Briana Marku, lider e shkollës Harry Fulc, dhe doja të falenderoja fillimisht jurinë, skuadrën që kam përballë, si dhe skuadrën që më mbështet sot, skuadrën e Harry Fulcit. Sot ne jemi këtu për të diskutuar mbi temën ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit, dhe unë bëj qëndrimin pro. Atëherë, më lini ta filloj duke thënë diçka që të gjithë ne e njohim dhe e dim: bursat e ekselencës. Bursat e ekselencës janë ato bursat që ti merr në fund të vitit nëse ke dalë me mesatare 10.0 dhe këto janë bursat të cilat merren vetëm në shtet. Në nëntëvjeçare në shtet dhe në gjimnaze në shtet. Asnjë shkollë private nuk jep bursa kur ti përfundon vitin. Unë në nëntëvjeçare kam qenë në klasë të 6, kam marrë një bursë ekselence, kam dalë me mesatare 10.0 dhe kam marrë një shumë monetare, të cilat, por kjo në shumë familje që kanë probleme ekonomike dhe që nxënësit ndjeken shkollat shtetërore, ju duhet kjo. Pra ju duhet kjo bursë ekselence, ju duhet kjo shumë monetare, sado e vogël apo e madhe të jetë. Disa familje varen nga ato për të paguar për kurset, për të paguar për mjetet shkollore, për të paguar për shumë gjëra që i duhen studentit, të cilat familja vet nuk mund t'i përballojë. Por me anë të kësaj burse të ekselencë, shteti e suporton këtë student, nga çfarëdo lloj backgroundi që ai të vi, e suporton, e zhvillon dhe jep një shumë monetare që ai më vonë të arrijë diku dhe të shkojë më lart se ku është sot. Faleminderit. Atëherë, vazhdojmë? Okej. Përshëndetje Briana, jam dakord me mendimin që ti dhe, por nga ana tjetër doja të thoya që edhe shumë shkolla private mund ta mundsojnë këtë bursën, ndoshta jo të plot, por duke ulur atë çmimin që ti do të paguaje në fillim. Flasim këtu për shkollat private, pra arsimin privat. Do doja të thoya që e para fare që ka rëndësi është cilësia e mësimit, pra cilësia e arsimit që kanë nxënësit tanë. Ne dimë që një shkollë me kushte më të mira dhe një ambient më i këndshëm për të mësuar, stimulues i mirë, që nxënësit të mësojnë më shumë dhe i shtyn ata drejt rezultateve më të mira akademike. Një gjë kjo, cila shkolla publike shpesh herë has vështirësi, sidomos në zona më pak të zhvilluara, ndërkohë që shkollat private i kanë plotësuar këto kushte paraprakisht, përpara se nxënësit të shkojnë atje, dhe normalisht shkojnë me kushtet e duhura, për shembull, me klasa më të mira, me sisteme ngroje, me produktet më të reja teknologjike, me palestrat e mira, pra me çdo kusht të mundshëm që nxënësit duhet kenë për një arsim sa më cilësor. Kështu ka dhe një kujdes më të lartë, duke qenë se nxënësit që shkojnë janë, si të themi, kanë një lloj edukimi, marrë një edukim pak, si thua, pak më ndryshe dhe kujdesi ndaj tyre është më i lartë, si nga mësuesit ashtu edhe nga nxënësit, ekziston një bullizëm më i vogël sipas obligjet në këto shkolla private, ndërkohë që në shkollat publike këto gjëra janë pak më çalon pak punat te këto gjërat e tilla. Kështu që do të thoya që ndjekja e arsimit publik nuk është forma më e mirë e edukimit, ai privat apo homeschool është më i mirë. Shumë faleminderit për argumentin, por do doja tani se duke thënë që në fakt shteti është gjithmonë në zhvillim. Ne kemi shkolla të cilat po konstruktohen ditë mbas dite, po ndërtohen ditë mbas dite dhe shteti është më i aksesueshëm. Le të marrim për shembull shembullin e gjimnazit që e kemi këtu afër, gjimnazi Sami Frashi. Ai së fundmi është rikonstruktuar, është bërë komplet i ri, është një godinë super e madhe, klasat janë të reja, laboratorët janë të reja dhe çdo gjë është rikonstruktuar dhe ambientet është një nga ambientet më të mira të gjimnazit në Tiranë. Gjithashtu kemi dhe nëntëvjeçare të cilat janë rikonstruktuar dhe kanë laboratore të reja, si nëntëvjeçaria Jeronim Derada, e cila është rikonstruktuar së fundmi dhe ka laboratore të reja, ka kompjutera, laborator tiku, çdo gjë e re, pra është një vend mësimdhënie super i mirë. Dhe më lër të ka pak rastin e bullizmit. Ju tha që bullizmi në shkollat private është më i ulët, por në fakt kjo nuk është e vërtetë. Bullizmi në shkollat private është më i lartë dhe kjo është arsyeja e ndarjes së shtresave. Në shkollat private është falas, ajo është e aksesueshme për gjithë. Por dhe ka njerëz të shtresave të ndryshme që shkojnë aty. Ndërkohë në shkollat private, prej fakti që ajo është
duhet të paguash për të hyrë në atë shkollë. Ka njerëz të shtresave shumë të larta, të cilët kanë shumë fonde familjare. Ndërkohë ka dhe njerëz të cilët kanë shkuar me bursa të cilët nuk i kanë ato fonde. Dhe këto njerëz janë target dhe bullizohen prej faktit që vinë nga familje të varfra ose nga familje të shtresave të mesme, pra nuk i kapin dot ato bluzat designer, ato çantat më të mira apo kputucët dhe atletet më të reja. Pra ata janë njerëz të thjeshtë, të cilët kanë arritur aty me mundim, por bullizohen prej faktit se nuk vinë nga një familje me para. Faleminderit. E para do doja të thoja sa e vërtetë është kjo, dhe çfarë statistike reale kemi ne për këtë. Dhe tjetra do doja të thoja që ti the sot shumë shkolla për shembull janë rikonstruktuar, përmend shkollën Sami Frashi, Jernim Derada që janë bërë ambiente mjaft të mira për të mësuar. Kjo po ndodh me shkolla në Tiranë. Okej, themi disa tjera në qytete të zhvilluara. Vetë në qytetin tim, për shembull, po marrim një rast konkret, shumë shkolla kanë mungesë të ngrohjes, nuk kanë kushte të mira teknologjike, nuk kanë laboratorët për lëndët e ndryshme. Tani ne nuk mund të themi që sot shteti po rikonstrukton shkolla dhe po bën kushte më të mira, por kjo gjë po ndodh vetëm në qytetet më të zhvilluara dhe disa shkolla më të mira, se jo të gjithë kanë mundësi të vinë në shkolla publike nga Kavaja, për shembull, për marrë rastin ton, në Tiranë, sepse i bie të shpërngulemi të gjithë familjarisht që ne të vazhdojmë shkollën, ndërkohë që nëse duam të ndjekim një shkollë private, pra si themi të upgrade nga ato kushtet që ka gjimnazi jon apo shkolla jon Kavaj, do duhet të zgjedhim një shkollë private dhe kjo është zgjedhje personale, e cila ti shkon për kushte më të mira në një shkollë që ti ke mundësi ta paguash dhe të përshtatesh. Nga ana tjetër, një gjë që doja të përmendja është edhe njohja ndërkombëtare e diplomave. Për shembull, shkollat private e bëjnë këtë gjë, ndërkohë që shkollat publike nuk e kanë gjithnjë këtë akses. Atëherë, faleminderit që morën rastin e transportit dhe shpërnguljes, por në fakt ne mund të marrim rastin e Tiranës, i cili është një kryeqytet. Në Tiranë kemi shkolla shtetërore shumë të mira, shkolla private shumë të mira, por në fakt në rastin e Kavajës ose në rastin e qyteteve të vogla ose rretheve, fshatrave, privatet janë shumë më pak. Ka më shumë shkolla shtetërore dhe ato janë më të aksesshme. Pra shkollat shtetërore ndodhen kudo dhe privatet e mira mund të ndodhen vetëm në Tiranë. Pra dikush mund t'i duhet të vijë nga Kavaja ose dhe nga Durrësi vetëm për të arritur privatin. Gjë që nuk është realistike për të gjithë. Dhe më lër të them për pjesën e diplomave dhe projekteve. Projekti gjerman është një projekt i cili ndodh në 3 nëntëvjeçare të Tiranës, si dhe më pas, kush do ta vazhdojë mund të vazhdojë në gjimnazin Sami Frashi. Projekti gjerman është një projekt i cili mundson mësimin e gjuhës gjermane dhe më pas marrjen e diplomës falas për nivelet A2 B1, si dhe më pas, mbasi merr këto diploma në nëntëvjeçare, arrin në gjimnaz, në Sami Frashur, futesh në klasat e projektit, ku matematikën e bën gjermanisht, mëson gjermanisht, dhe më pas të mundësohet që ti të shkosh në Gjermani. Pra ne kemi një, në thonjza, exchange program me Gjermanin, ku studentët e shtetit e kanë këtë mundësi për të zhvilluar në një vend tjetër. Pra diploma e shtetit njihet. Dhe në shtet ti zhvillohesh. Dhe gjithashtu më lër të them se shkollat private kanë në fakt më pak module për shkollat e përgjithshme se sa shkollat shtetërore, sepse në fakt janë dhe më pak nxënës dhe sa mund t'ja vlej që në një shkollë private të mbash 5 module si në një shkollë shtetërore. Pra në shkolla private si Harry Fulci ke vetëm 3 module që ti mund të zgjedhësh për të përgjithshme. Ndërkohë në shkolla shtetërore të tjera ke 4 deri në 5 module. Pra, studentët kanë më shumë mundësi zgjedhje për çfarë duan ato të ndjekin në të ardhmen. Faleminderit. Atëherë për pjesën që tha për transportin, apo si do të munden që nxënësit cilët nuk janë pjesë e kryeqytetit apo qyteteve të tjera të zhvilluara të aksesojnë këto shkolla private, kjo është pjesë e sa e merr parasysh personi që do të shkojë dhe do të zgjidhë këto shkolla, sepse nëse ti je i bindur që do të zgjedhësh një shkollë tjetër, e cila ty të jep mundësi më të mira, atëherë edhe vetë shkolla siguron transportin dhe ti vetë ke marr parasysh që do të bësh një rrugë më gjatë për të shkuar në shkollë, ndoshta do e mbash këtë lodhje përsipër, por në fund do marrësh një rezultat më të mirë nga shkolla. Nga ana tjetër doja të përmendja edhe homeschool, sepse është edhe një gjë mjaft e përhapur, ndoshta jo në Shqipëri, por në vende më të zhvilluara të botës, dhe ndoshta shumë shpejt do na preki edhe ne ashtu si çdo gjë tjetër që ka prekur botën perëndimore dhe më pas ne e kemi zhvilluar më tej. Në homeschool është një mënyrë mjaft e mirë ku prindrit apo mësuesit të
tutorët personal vinë dhe mësojnë nxënësit në shtëpi. Një gjë e cila vlen mjaft për nxënësit cilët kanë mundësi për t'u përshtatur e gjithë ajo lloj formimi sipas nevojave personale dhe sipas ritmit personal të nxënit. Gjë që në klasa tradicionale me një numër të madh nxënësish dhe me një kohë limituar nuk është gjithnjë e mundur. Pra, çdo gjë mund përshtatet sipas vështirësive dhe sipas ritmit të nxënit të secilit person ose individ më vete. Atëherë, përshëndetje, kjo është hera e fundit që unë do flas dhe më lër të them që në fakt transporti privatit nuk është fala si në privat çdo gjë ka një çmim. Dhe gjithashtu në shkollat publike kanë fakt më shumë nivel akademik sesa në shkollat private dhe ne të gjithë mund të kemi dëgjuar ato thashë theme që për shkollat private prej faktit se paguan dikush mund të ketë mesatare më të mirë. Dhe kjo gjë ndodh në shkollat private. Dhe gjithashtu në për shumë kompeticione si këtë vit është bërë për herë të parë Festivali i Shkencës ku ka marrë pjesë të gjitha gjimnazet e Shqipërisë, shtetërore apo private dhe në fund të fundit në finale kush fitoi? Një shkollë e cila ishte nga Patoku. Pra ne nuk është se ne gjithë mendonim se mund të fitoj një shkollë private shumë e mirë, profesionale. Në rastin e Harry Fulci që ne bëjmë inxhinieri në shkollë, por në fakt nuk fituam ne. Kush fitoi një shkollë shtetërore nga Patoku. Dhe gjithashtu ato njerëzit që bëjnë homeschool ose studiojnë në privat në gjimnaz, ato shkojnë dhe aplikojnë në fund në universitete shtetërore. Për shembull, kemi në rastin e Politeknikut të Torinos dhe të Milanos në Itali. Politekniku i Torinos është një universitet publik dhe është universiteti më i mirë i inxhinierisë në Itali. Dhe të gjithë persona dhe është shumë i vështirë për të hyrë në të. Dhe të gjithë personat në fakt që mbarojnë gjimnaze private në Tiranë ose dhe publike, por në rastin konkret private, ato aplikojnë për të shkuar në Universitetin Torinos që është çfarë? Një universitet publik. Pra, arsimi publik është në fakt arsimi më i mirë për njerëzit dhe forma më e mirë e edukimit. Shumë faleminderit. Atëherë, te pjesa që the për korrupsionin, mos u bazo te thashë themet se asnjëherë nuk kanë nxjerrë gjë ndrit. Do të bazohemi te faktet reale. Ndoshta sot korrupsioni është më i madh tek shkollat publike, sidomos tek ato provimet e fundit. Gjëja është që po flasim për ti the që nëse ti do shkosh në një shkollë, përmend rastin e projektit shkencës apo jo, që ti fitoj një shkollë nga Patosi. Kjo nuk ka lidhje fare, sepse një nxënës i mirë mund të ketë kapacitet dhe mund të mësoj edhe në një shkollë në fshat, në një shkollë publike, në një shkollë private, në një shkollë jashtëte apo edhe në shtëpi. Ka pasur nxënës madje ose persona, individ, që edhe pa shkuar fare në shkollë, vetëm me njohuri duke lexuar libra, kanë rritur të bëhen dikush i njëjtë. Pra ne nuk mund të themi këtë gjë, ajo varet nga bagazhi që ka secili për ne, nga dëshira që ka secili për ne për të mësuar. Ne po flasim në përgjithësi për një numër të madh nxënësish dhe për aftësi që mund të përfitojë secili dhe ato bonuset që ka secili në ndjekjen e një arsimi privat apo në homeschool. Për shembull, një person i cili pa kolegj ka arritur që të jetë dikush i njëjtë dhe të bëjë shumë, ka qenë edhe Charlie Kirk, i cili nuk ka mbaruar shkollën, kolegjin pra, por si përfundim ka qenë një person me një impakt të madh që sot e kësaj dite ato mendimet e tij debatohen dhe janë bërë shkak për shumë gjëra. Pra do doja të thoya që ne nuk e hedhim poshtë shkollën publike, normalisht sepse është ajo shkolla e cila na e ka mundsuar shteti, një shkollë e cila është e lehtë për tu aksesuar, por nga ana tjetër për personat të cilët kanë mundësi, kanë dëshirën dhe kanë nevojë për kushte më të mira, shkolla private apo homeschool është një zgjidhje mjaft e mirë për t'i ardhur në ndihmë dhe për t'u përshtatur gjithë nevojave që ka gjithë secili. Pra kjo mbetet përsëri një zgjedhje personale dhe me këndvështrime të ndryshme. Faleminderit. Mirë, faleminderit dy vajzave. Tani është momenti që juria të mblidhet, bëj vlerësime dhe pas pak të mësojmë se cilat do të jetë skuadra që do të vazhdoj garën për çerek finalen e parë. Bravo, Super.
është moment shumë i rëndësishëm sepse do të zbulojmë edhe skuadrën që do të vijojë garën për në ridibet. Ndaj është shumë e rëndësishme nga ana tjetër që çfarë do lloj këshilla apo sugjerimi që mund të jepet nga juria t'ju shërbej më saktë skuadrës që do të vijojë garën. Kështu që do të jap fjalën Ladit në mos gaboj për të vazhduar pastaj me pjesën tjetër dhe të zbulojmë edhe pikët. Skuadrën që kalon. Mirë, faleminderit i dashur Niko, faleminderit të gjithë përfaqësuesve, qoftë nga shkolla Hari Fulc, shkolla teknike e Tiranës, gjithashtu edhe nga gjimnazi Aleksandër Mojsiu në Durrës, që mban edhe një Kavaj, që mban u bëra si Lulzim Basha. Okej. Përpara se t'jepnim pikët, i thash Amelit që fluturimi i fundit në anën e kundërt të hënës, se pam një libër atje mbi ekzistencën e Zotit, mund të ndryshoj shumë gjëra. E megjithatë, kur astronauti u kthye, njëri nga astronautët tha që unë do të filloj të kem besim tek Zoti. Kështu që me besimin dhe me vullnetin e plot të tre anëtarët e jurisë, ne debatuam, diskutuam, në fakt kishim perceptime ndoshta edhe shpeshherë jo në të njëjtën linjë, por me besimin në Zot ne vendosëm se është shumë e rëndësishme jo vetëm të kesh kulturën e të debatuarit, por gjithashtu shikojmë disa aspekte që ndryshojnë. Unë vi nga një eksperiencë në 9 vite këtu në Ridibet, edhe Amelin e kam pasur të parin i cili ka qenë në grupin e gjyqtarëve, dhe unë kam qenë gjithashtu gjyqtar, dhe natyrshëm kur kthej kokën pas, kuptoj disa gjëra. Kuptoj se është shumë e rëndësishme që përtej statistikave të ketë një debat real mbi situatën. Dhe debati real e bën njeriun më të qëndësishëm, e bën njeriun më human, dhe dehumanizohemi nga ideja dhe eksperienca se statistikat gjithmonë na japin të drejtë. E megjithatë unë mendoj se në debatin e parë patëm një panoramë dhe një pasqyrë interesante. Në fakt për mua debati filloi tek D3-shi i Hari Fulcit, nuk e di kush ishte kjo vajza me syze. Më fal, emrin se kishe? Jo, edhe ty të mbaj më mirë. Po, e para këtu. Aty filloi debati, u nxe debati natyrshëm dhe pati një cross ekzaminim edhe të çështjeve. Megjithatë, shkolla nga Kavaja e perceptoi, por gjithashtu e absorboi mirë debatin. Keni parasysh një gjë që është shumë e rëndësishme për sa i përket, dhe këtu kam një këshill për shkollën Aleksandër Mojsiu. Mua më pëlqeu grinda që përdori Hari Fulci kundrejt ngritjes së debatit, ngritjes së kulturës dhe nivelit debatit, dhe këtu ne nuk vim vetëm për të shqyrtuar aspekte statistikore, por këtu vim edhe për të shqyrtuar aspekte humane, pra të një debati i cili amplifikohet, dhe ideja se gjithmonë ne duhet të mbrohemi nga ata të cilët ngren jo zërin, po ngren nivelin e debatit, shpeshherë perceptohet gabimisht nga masa të ndryshme. Sepse ne jetojmë në këtë periudhën e broadcasting, pra çdo njeri thot atë që do dhe ka të drejtën e tij. Por në rastin konkret, ridibeti këtë ka të mirë, pra sepse i vë gjërat përballë me njëri tjetrin, unë mendoj se nëse Kavaja do të vazhdojë në këtë proces, mirë është që kur ka këtë lloj niveli të debatit, të angazhohet ta ngrej pak zërin, në kuptimin që unë jam dakord që juve dëshironi të zbatoni këto rregullat standarde të formatit debatit. Po keni parasysh që shkollat që do të vinë, do të jenë akoma edhe më të vështira në të dyja rastet. Pra, angazhohuni që kultura dhe niveli i debatit të mos jetë agresiv, po të jetë një debat i cili amplifikon audiencën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe më pëlqeu në të dyja rastet, më pëlqejnë ekipet respektive të Hari Fulcit. Ka një historik shumë të mirë Hari Fulci në fakt me ridibetin. Unë kam pas nderin t'i kem disa nga Hari Fulci në studio dhe për mua mbeten nga shkollat cilat i kanë dhënë këtij vendi. Por jam i mrekulluar edhe me Aleksandër Mojsiun e Kavajës. Kështu që vijojmë. Unë dua të filloj duke u përgëzuar që të gjithëve që kemi marrë pjesë në këtë program të Ridibet, pasi duke nisur dhe për kohën që jetojmë, jemi të gjithë që debatojmë ose flasim, po flasim nëpërmjet chatit pa patur personat përballë. Kështu që mendoj që kjo është një përgëzim për gjithë juve që keni marrë të iniciativë që përpiqemi që të ecim edhe me teknologjinë, po edhe duke mos humbur kontaktin me drejt për drejt me personat, me njerëzit. Unë vetë
kam qenë nga personat që e kemi filluar të platformën e ri të Betit së bashku me Eladin. Ndoshta disa vite më parë kam qenë akoma pak më fjalë shumë. Tani për shkak edhe të sektori financiar jam bërë më faktik, domethënë duke parë kërkimet që bëhen dhe pastaj rreth kërkimeve të përpiqem të jem sa më objektiv mbi argumentat dhe fjalët që do të përzihen në debat. Tani kam ndryshuar. Tani jam bërë unë do ndalem vetëm shumë pak, sepse Ladi përmblodhi që gjitha ato, edhe për shkak të profesionit të tij ka akoma më shumë për të thënë ka. Atëherë doja të thoja, nga pjesa e Rifulsit, sigurisht patën një prezantim dinjitoz. Në fillim të debatit, përsa i përket ekonomisë qarkulluese, dua të veçoj vetëm folsin e parafundit. Nuk e di, ishte ulur diku, po, ta Rifulsi, tani ka ndryshuar vendet dhe nuk ka arrit do ta dalloj. Po. Sepse pas disa përsëritjeve të argumenteve, i parafundit ka qenë. I parafundit. Po, sepse pasi po shikonin disa argumente që ishin pak a shumë të njëjta, e preku fiks pjesën e ekonomisë qarkulluese ku konsistonte dhe për të gjithë përgëzoj. Ndoshta ishte një përzgjedhje grupit që duhet ta prezantonte ai atë ose një përzgjedhje personale, por e përgëzoj. Nga ana tjetër, për shkollën Aleksandër Mojsiu, Kavaj, mbështes mendimin që kishte Ladi, që edhe për shkak sepse debati arriti të ndizej pak më shumë nga shkolla e Rifulls, pati më agresivitet, arriti të mbajnë atë qetësinë duke treguar një vetbesim për argumentat që jepnin. E mbyll duke u përgëzuar edhe një herë të dy ekipeve, ju urojmë shumë suksese. Për shkak të vendimit të jurisë nuk duam që askush të mërzitet, sepse ky është një vendim i marrë në këtë moment, pra ne ju keni aftësi shumë të mira të cilat ndoshta në një platformë tjetër ose në një vend tjetër juve do të keni mundësi të shpalosni, por në këto momente, në këto çaste që juria ju ka gjykuar, ju gjykon vetëm për pjesën e kohës që kemi qenë këtu. Kështu që shpresoj që asnjëri mos të demotivohet dhe kjo të jetë një, si të themi, një iniciator që të studiojë më shumë dhe të bëhen më të aftë në debat. Unë gjithmonë i urej këto pjesët për të dhënë një verdikt, por çunat më thanë që të kemi vetëm këtu një gocë, kështu që do apo nuk do. Gjithsesi, përtej faktit se kush shkon në fazën tjetër. Unë do doja të nënvizoja disa elementë se cilët i vura re gjatë debatit. Në fazën e parë të debatit, pak a shumë të dyja skuadrat kanë qenë në të njëjtin stek, nivel, le ta quajmë kështu. Patjetër që disa element dallohen tek njëra dhe disa element dallohen tek tjetra. Duke qenë se Rifulsin e kam ndjekur gjithmonë që nga debati i parë, çunat kanë qenë gjyqtar, unë kam qenë në rolin e kreshnikut në 3 edicione rresht. Fiks ekonomi qarkulluese, pastaj kalova gjyqtare, por gjithmonë Rifulsi është i ka dalë në pa gjithmonë ekspresiviteti. Pjesa e gjuhës së trupit, komunikimit, ndonjëherë deri diku, jo e parë në këndvështrim negativ, por edhe imponues në pjesën e argumentit. Ndërkohë që ajo që më bëri përshtypje ishte që skuadra tjetër kishte një lloj qetësie, jashtëzakonisht sociale, nëse ta quaj kështu, dhe argumentuese. Pra ishte një lloj ma hedh topin, unë e kap topin dhe të gjuaj prap nga të dyja palët, që në gjuhën e voleybollit përgjithsisht konsiderohet një nga ndeshjet më të bukura. Gjithmonë diferencën e ka bërë lideri. Dhe gjithmonë ato që përcaktojnë pikët janë tek lideri. Ne kemi shumë të qartë që zgjedhja e temës së dytë ju nuk jeni njohuri, por zgjidhet një temë për të cilën ju në komunikimin tuaj të përditshëm keni mjaftuar shumë informacion për ta risjell.
Dhe këshilla ime është për këdo që nga skuadra do kaloj, por edhe për shkollën që nuk do kaloj dhe duhet përsëri pjesë e edicionit të ardhshëm, mundoni që argumentin ta keni të bazuar dhe real, sepse u përdorën 2 herë argumente që nuk janë të vërteta. Unë ne kuptojmë që është pjesa e kundërshëmbullit, por herës tjetër duhet jeni më të kujdesshëm për këtë gjë, sepse pa dashur ju penalizon edhe mund të mos jeni fituesit që keni menduar. Gjithsesi, të dyja vajzat kanë aftësi shumë të mira komunikuese, edhe personalisht jam shumë e bindur që në 10 vjeçar të ardhshëm do jeni pjesë e politikës, do jeni pjesë e kritikës të politikës apo kritikës të mendimeve të tjera, duke e zhvilluar mendimin kritik. Kjo jo se ju përjashton të gjithëve, por fakti që keni zgjedh lider Kesin dhe Brianën, do të thotë që besoni shumë tek këto dhe është jashtëzakonisht shumë e mirë. Ajo që mua më pëlqeu jashtëzakonisht të dyja skuadrat ishte shpirti i skuadrës. Kjo është shumë e rëndësishme në kulturën e një debati. Komunikonit me njëri tjetrin, i jepnit me njëri tjetrin, e dëgjonit njëri tjetrin, e respektoni njëri tjetrin. Dhe ajo që më bëri përshtypje nga të dyja, kur ju diskutonit në përgrupe, ladi ju erdhi vërdall se ka zakon këtë gjë, por ne ju kemi vëzhguar nga tavolina, është që lideri ju respekton, pra vajzat respektojnë çdo antar të skuadrës, edhe pse në vetë është lideri i skuadrës. Dhe kjo është një element shumë thelbësor që skuadra të ketë një shpirt jashtëzakonisht shumë të pasur për të dhënë fryte sa më të mira në argumentin që jep. Tani kushdo që del fitues, jeni të gjithë fitues. E para sepse jeni njohur me njëri tjetrin dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne jemi njohur në kushte të tilla, sot jemi miq, jemi koleg, edhe vazhdojmë të jemi. Kështu që kjo është fitoria më e madhe që keni arritur me gjitha skuadrat që keni njohur. Aq më tepër kur janë edhe nga rrethet, ju të rrethave që njihni Tiranën edhe e kundërta, sepse në moment jetës do ju vi, ma besoni këtë që po ju themi, do ju vi një moment që me secilin nga jush, një moment të caktuar të jetës do takoheni. Qoftë për të kërkuar diçka, qoftë për të ndihmuar diçka, apo qoftë edhe për të pirë një kafe për qef. Po, s'po e them për atë gjë tjetër. Skuadra që kalon fazën tjetër me diferencë, duhet japim pikët miku apo jo? Okej. Me diferencë jo shumë të madhe. Harry Fulci 255 pikë, Aleksandër Mësiu 266 pikë. Mirë, sikur se mund të keni kuptuar, skuadra që do të vijojë garën do të jetë Aleksandër Mojsiu nga Kavaja. Shumë suksese të gjithë antarëve. Shumë faleminderit skuadrës së Harry Fulcit. Gjithmonë ka qenë një nga skuadrat që unë e kam pasur vërtet në zemër, jo sepse kam simpati të veçantë, por sepse janë një nga skuadrat që kanë treguar gjithmonë vlera edhe rezultate dhe mbi të gjitha kanë qenë fitues, sikurse e tha dhe Ladi, të një nga edicione. Megjithatë, kampionati vazhdon, do shihemi të ditën e 3 në mos gaboj me Kavajën për çerek finale. Sukses. Thank you.